Tu që kemi një problem vërtet shumë të madh. Ju të dyve ju dalin problemet njëri pas tjetrit. Qëngaramoni dhe... Dimësim, qëfar pas ka ndodhur këtu? Ani ajo në apsinore doli plotësisht jashtë funksionit. A mund të na shpjeshti në shtëpi? Më falë, Peggy, për unë do jem në apsir për një farë kohë, për të mbledhur gurë hapsinor që do ju ndihmojnë për të ndryshuar ngjyrat. Por mos u mërzit, anijen tuaj hapsinore kam dizajnuar unë. Me të vërtet? Është vetëm baza dhe kulmi që lidhen me një sistem qendror. Wow! Duhet të rindërtuar vetëm muri i jashtëm. Kjo këtu do ju tregoj si ta bëni. Ti beson vërtet që ne mund t'i vendosim si duhet gjithë këto pjesë? Sigurisht që po. Gjithsesi po ju lën dimsin tim. Faleminderit, Ramon. Bëj sa mundem. Ç'kemi ndimsi Ramonit? Un jam Peggy. Un jam Richardi dhe ky është peshqiri im që se kam përdorur kurrë. Deri! Ti e ndimsi Ramonit? Ky ndimës nuk do të na hyj fare në punë. Le të vazhdojmë. Kjo diagram është vërtet shumë e qartë. Këto pjesët e mëdha do vendosen në pjesën e përparme të anijes dhe do shërbejnë si veshja anijes. Dhe pa ato anijesh, lakuriq. Oho, lakuriq. Por e një mënyrë për t'i fiksuar si duhet është i lidhim si pas një skeme të caktuar. Shiko, tre këndësh, pes këndësh, tre këndësh, katror. Tre këndësh, pes këndësh, tre këndësh, katror. Tre këndësh, çfar këndësh? Pes këndësh, është një figurë me pes brinj. 1, 2, 3, 4, 5. Kurse katrori ka? 4 brinj. 1, 2, 3, 4. Kurse tre këndësh ka? 3 brinj. 1, 2, 3. Kjo është skema më e vështirë që kemi krijuar për hapësirën, por ajo përsëritet disa herë në dizajn. Prandaj nëse e zbatojmë me kujdes, mund ta rindërtojmë anijen. Fillojmë. Triangle, pentagon, triangle, square. Triangle, pentagon, triangle, square. Triangle, pentagon, here goes the square. But now it goes there. You can figure it out, Richard, don't just despair. Triangle, pentagon, square. Edhe deri është më i zoti se unë. Askush nuk është më i zoti se tjetri, Richard. Ne punojmë të gjithë bashkë për t'i bërë gjërat si duhet. Më pëlqen ky koncept. Triangle, pentagon, triangle, square. Watching the shapes, you know just what goes where. I know triangle, it goes right there. Triangle, pentagon, triangle, square. E ndërtuam pjesën e përparme. Por nuk e kemi përfunduar akoma. Për ta mbajtur të bashkuar në nevojitën 16 çelësa hapsinor të verdhë. Çfarë janë çelësat hapsinor? Të gjëra të vogla të cilat unë nuk e di si të quaj ndryshe. Macja gjeti 1, 2, 3, 4, 5 çelësa të verdhë. Ti e një gjetë se çelësa shumë e mirë, Mace. Kej sa më shumë të mundem. Po, ku janë të tjerët? Oh, shiko! Aty qënë ka vetëm një çelës hapsinor. Çelësat hapsinor qënë kanë shtukur. Prisni pak, çelësat janë të vegjël dhe të verdhë, apo jo? Po thua se... I ka marrë dikush. E po, i vetmja krijesë në këtë planet që nuk u reziston do të gjërave të vogla dhe të verdhë është... Gojmadhi! A i mori të gjithë çelësat dhe i kanë gjitur të gësofi ti. Na kthe shpejt çelësat tanë. Brita ty hajdu çelësash. 1, 2... 3, 4... 5, 6, 7... 8, 9, 10... Hey! Hey! 11, 12, 13, 14... 15 çelësa, na duhet vetëm një që ti protestojmë të 16. Na jep me njëherë dhe çelësin e fundit, ti goj madh. Po kërcen goj madhi? Po, po, goj madhi ti pëlqen të kërcej. Po e jam bati. Vra pas ti. Do shta na mjaftojnë 15 çelësat për ta reguluar anijen ton. Leta provojmë pra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 çelësat u vendosan. Nuk na duhet çelësi i fundit pas kaj shumë çelësave. Ania jonë është e forë si një kala.
ose jo? Jo, Ania nuk mund të qëndroja fort nëse nuk janë të gjithë qelset dhe ne nuk doja marim do të kur goj madhe qelsin e fundit. Pra ne nuk do e ndërtojmë do të kur Anien ton, po më ikon mëndja, fale mua! Macja ka të drejt, duhet të numërojmë brapsh nga pesa që të qetësohem. Një, dy, tre, katër, pes. E gjeta! Ja dole për sëri manti, Gjeni! Fantastik! Goj madhe ti pëlqen kërcimi. Nëse ne fillem një kërcim të bukur, ai do bashkot me ne. Dhe ne mund të marim qelsin e fundit. Mirë, por çfarë kërcimi të bëjmë? Do shta ne mund të idhemi poshtë lartë? Do shta të dredhim belin? Po sigur ne të shkundë fëtë, shkundë fëtëro, shkundë kërce. Shkundë fëtëro, shkundë kërce. Kjo është një skeme bukur kërcimi, apo jo? Shumë e shpejt. Richard, je vërtet i mrekullueshëm kur kërce. O, mua më pëlqen shumë të këndoj dhe të kërcej me numrat. Është e thjesht. Do shta për ty është e thjesht. Mua gjithmonë më pëlqen kërcimi, por nuk kam mësuar kur si të kërcej ndonjëherë. Ju po thoni. Kjo është e saktë, Richard. Ne më në fund gjetëm diçka në të cilën ti je më i miri. Askush nuk është më i mirë se të tjerët, Peggy. Ne po punojmë të gjithë bashkë për të gjetur qelsin e fundit. Tani ju do të bëni si t'ju them unë. Shkundë fëtëro, shkundë kërce. Shkundë fëtëro, shkundë kërce. Duhet edhe ndriçim. Tani mund të shihemi nga larg deri te gojmadhi dhe kënga e kërcimit dëgohet gjithandej. Shkundë fëtëro, shkundë kërce. Big Mouse, how badly I wish you were shaking that fluffy fur right here beside me. Bring those paws so good at robbery. Nuk rezistan të kërcimi ton. It's irresistible. Big Mouser, our times together were the wildest fun for sure that ever were. Please come and guide me. Begging on my bended knees. Come and shake your big mouth, please. Oh, Big Mouth, won't you dance with me? Doohickey's in Big Mouth's armpit! Nëzite një gojmadhi të ngrej krahët lartë! Hej, shok! Mësoni këtë lëvizjet e reja! Shkundo, shkundo, fytura, fytura! Shkundo, shkundo, shtriqu! Shkundo, shkundo, fytura, fytura! Shkundo, shkundo, shtriqu! Chelsea, fluturoj! Kush e kapi? Unë e kapa! Me kapa! Edhe unë! Unë! Faleminderit, derë! Gjësësi! Triangle, pentagon, triangle, square. Triangle, pentagon, triangle, square. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, yeah! By knowing patterns and shapes and how to count to 16, we totally fix our flying machine. Problem solved, the problem is really solved. Now everything's awesome. Our ship is fixed, all thanks to math. Let's go home and take a bath. We solve the problem, problem solved. Shkundu, shkundu, fludero, fludero. Shkundu, shkundu, kërce. Macja adhuron ka i shumë kërcimin, se nuk dalon do. Shkundu, shkundu, fludero, fludero. Shkundu, shkundu, kërce. Jemo përbaqëm, pusho pak. Ose të faktën bëj disa lëvizje më të thjeshta. Shkundu, shkundu, fludero, shkundu, shkundu, kërce. Shkundu, shkundu, fludero, shkundu, shkundu, kërce. Shkundu, shkundu, fludero, fludero.